Mësimi në institucionet e arsimit para universitar në qytetin e Ersekës vijon të zhvillohet me turne, duke respektuar masat anti-Covid. Ndërsa në institucionet arsimore në zonat rurale, mësimi zhvillohet normalisht në klasa, duke qenë se numri i nxënësve është i vogël. Sa i përket rasteve të mungesës së mësuesve për shkak të infektimit apo karantinimit të tyre, Virion Çaushi, përgjegjës i zyrës vendore arsimore Kolonjë, thotë se situata ka qenë e menaxhueshme gjatë gjithë kësaj periudhe. Në institucionet e arsimore të ZVA për Kolonjë, rrëdhimi që në përshin Kolonjë, është vepruar duke praktikuar standartin me turnë në të shkollat e qytetit, Petronini Luarasi, Gjimnazi Petronini Luarasi dhe shkolla në nënveçare për Pakistan në Govani, duke i e zhvilluar mësimin në dy turne, si pas kanarve të parashikuar nga Ministri Arsimit në fillim të vitit shkollor. Në shkollat e zonave rurale, në fshatë, duke qenë se numri i nxënësve është i vogël, dhe parashikon dhe numrin e lejushëm që ata të vazhdojnë normalisht me 25 minuta, mësimi zhvillohet me 25 minuta dhe pa turne, pas zhvillohet normalisht. Si çdo rreth tjetër edhe Kolonja pati prekjen e saj, apo ka prekjen e saj nga Covidi, por mund të them se kemi arritur ta menaxhojmë pozitivisht, duke shfrytzuar gjitha burimet njerëzore, arsimore në Kolonjë, dhe duke bërë të mundur zbëndësimin e mësuesve të cilët kanë munguar për periudhën kohore të pandemisë, por duhet të përmend dhe faktin që nuk kemi pasur problematika të mëdha. Çaushi shton më tej se edhe procesi i vaksinimit të mësuesve ka ecur normalisht pasi pjesa më e madhe e tyre tashmë janë vaksinuar. Bëjdëmi ka vazhduar normalisht, gjithë mësuesit që kanë bërë vaksinën kanë qenë absolutisht të pavarur dhe në mënyrë të përgjeshme për ta bërë vaksinën. Mësuesit e tjerë ka pasur një grup që se kanë bërë, kjo dhe për arsye të duke këshuar me mjekun e familjes që mësuesit që nuk e kanë, që e kanë kaluar apo që e kanë verifikuar që e kanë kaluar, duke bërë analiza apo duke marrë indicet apo udhëzimet e nevojshme nga mjeku familjes, duke kanë kryer dhe kanë shprehur dëshirën absolutisht edhe në pas formularve, nëse kanë nga sa shprehur DSHP-ja, që për ta bërë në një fazë të dytë apo një fazë kur do të përcaktohet për të vaksinuar. Sipas të dhënave nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor Kolonjë, deri në këto momente janë vaksinuar rreth 100 mësues dhe edukatore, gati mbi 80% e stafit pedagogjik.